Në kontrolet e ushtruara në gjesht muajt e partë të vitit në disa bashki, KLSH ka konstatuar shkeri ligjore në prokurorimet publike. Në Konis Pol, për dy tendera nuk është respektuar regulorja e procedurës, po ashtu edhe një tjetër rast në këtë bashki, prokurorimi ju da një kompanije që nuk plotëson të kriteret, duke quar dëmin ekonomik në këtë bashki 12 milion lek. Shkeri janë konstatuar edhe në afatet e përfundimit të punimeve, Në raportin e bërë publik, kjo ka detyruar bashkin këllësyr të hargjoj 23 milion lek shtes për 6 tendera, ku kompanit fituese nuk kanë arritur të imbyllin punimet apo shërbimet për të cilat kanë firmosur në kontrat. Shkak i kësaj si pas këllëshës është firmosja me kompanit të cilat nuk përmbushin kriteret, Edhe në Shkodër, prokurorimet janë cilësuar me humbje ekonomike, ku shka ka qenë se në disa raste është ndryshuar fondi limit i cili nuk ka siel më shumë cilësi në shërbim, por ka shkaktuar më shumë hargjime. Vlera e për e dëmit në këtë bashki e kryuar nga prokurorimet publike është 81.226.000 lekë.